Mirëmëngjes, jemi që të Klan Kosovës. Në gjithë të tretën të martë të muajit mars, në gjithë botën shënohet dita botërore e punës sociale. Dhe ka disa vite që kjo ditë shënohet edhe në Kosovë, mirë po cilat janë aktivitetet që janë organizuar për ta shënuar, dhe të flasim me profesorin Lulzim Dragidela, i cili është edhe përgjegjës i Departamentit për punë sociale në kuadrë të Fakultetit Filozofik. Mirëmëngjes, mirë se erdhe, profesor. Mirëmëngjes dhe ju faleminderit për ftesën. Na tregoni çfarë aktivitete keni organizuar për ta shënuar këtë ditë? Po, në shkurtimisht një herë më fort për ditën botërore të punës sociale. Kjo ditë që sa kohë shënohet edhe tek ne? Shënohet që nga viti 1983 në nivelin botëror me iniciativën e Asociacionit Ndërkombëtar ose Federatës Ndërkombëtare të Punëtorëve Social, është një asociacion profesional ose i profesionistëve, kurse tek ne ka filluar pas luftës me aktivitete të ndryshme dhe në mënyrë të theksuar ka filluar shënohet me themelimin e Departamentit të Punës Sociale në Universitetin e Prishtinës. Paraprakisht, para se të themelohej departamenti, është shënuar nga institucione të ndryshme, nga qendrat për punë sociale ose nga institucione tjera? Po sigurisht që është folur për këtë ditë, domethënë është tematizuar sikur për ditë të tjera, domethënë që ndërkombëtare, por nuk është bën ndonjë aktivitet i veçantë, kurse domethënë me vetë faktin që është themeluar departamenti i punës sociale, atëherë ne domethënë e shohim edhe si detyrë tonë domethënë që këtë ditë ta shënojmë, siç shënohet edhe në tërë botën me aktivitete të ndryshme. Kur është shënuar, kur është themeluar departamenti në kuadër të Fakultetit Filozofik, profesor? Po, Kosova domethënë ka tradit në shërbimet sociale, sepse ka qenë pjesë e ish Jugoslavisë, por fatkesish nuk ka pas tradit në aftësimin e kuadrit, nuk ka pas studime të punës sociale. Për herë të parë, studime të punës sociale, ose departamenti është themeluar në vitin 2012, por me studimet e pedagogjisë sociale kemi filluar në vitin 2006, me iniciativën disa kolegëve këtu nga Prishtina dhe të Universitetit Regensburgut, i cili na ka ndihmuar shumë, domethënë, në themelimin e këtij departamenti. Kështu që nga viti 2012 ne ekzistojmë si departament i veçantë në kuadër të Fakultetit Filozofik të Universitetit Prishtinës. Dhe si departament ka keni organizuar sot? Po, si do departamenti si do ta shënoni këtë ditë? Po, gjithsesi domethënë do ta shënojmë këtë ditë, domethënë secilën vet, domethënë dita shënohet me një tematikë të veçantë. Tematika e këtij viti është domethënë flet për qëndrueshmërinë e ambientit dhe qëndrueshmërinë domethënë shoqërore apo sociale. Që do të thotë domethënë tema është ambienti dhe shoqëria ose aspekti social, që do të thotë që ne do të diskutojmë për aspektet e qëndrueshmërisë së ambientit, që do të thotë domethënë resurset ose natyrore që ne i kemi, mund të shfrytëzojmë në mënyrë të drejtë. Ju po e shihni që kohën e fundit se çfarë çasje kemi ne këtu në Kosovë në kundrejt ambientit, se si sillemi ne me ambientin, se si abuzojmë me këto resurset natyrore, kështu që domethënë një ndër temat kryesore është kjo. Pastaj tema tjetër është edhe qëndrueshmëria shoqërore, domethënë funksionimi i shoqërisë. Ju e shihni që kohën fundin në Kosovë, më të vërtet, ka levize që qojnë në drejtim të kundërt të asaj që quhet qëndrueshmëri shoqërore. Do të thonë, kur flasim për qëndrueshmërinë shoqërore, mendohet për kohezionin social, për mirëqenien e njerëzve, për respektimin e vlerave. Kështu që ky është obligim edhe i politikës që të gjitha veprimet që ndërmerret në shkollë të shkojnë në këtë drejtim, që mban, që erun kohezionin social. Po, këtu tek ne ka ndodhur, po ndodhin gjëra të kundërta. Ju e shihni, domethënë, tema të rëndësishme që kanë qenë edhe deri te shpërbërja e atij kohezionit social tek ne. Po, do të diskutime do të ketë sa i përket organizimeve ose angazhimit që ka departamenti juaj. Ne kemi ftuar edhe mesafer, domethënë, ndërkombëtar, domethënë, nga asociacionet, domethënë, ndërkombëtare të punës sociale, të shkollave të punës sociale, kemi edhe përfaqësuese nga vendi. Me këtë rast, domethënë, do të bëhet edhe hapja një biblioteke të vogël që kemi marrë disa libra donacion nga MEQ, nga persona të ndryshme, nga shkolla të ndryshme, edhe me këtë rast e shfrytëzojmë edhe këtë ditë ta bëjmë hapjen e bibliotekës në kuadër të bibliotekës së Fakultetit Filozofik. Po sa e rëndësishme, sa e nevojshme ka qenë hapja e departamentit për punë sociale në kuadër të Fakultetit Filozofik, profesor? Në 2012-ën kur edhe është hapur. Puna sociale është edhe profesion i ri nga gjitha këto profesione shoqërore. Po në bord, domethënë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Evropë, domethënë, që sa ku funksionojnë dhe nuk diskutohen lidhe me profesionin, sepse kur flasëm për punën sociale si profesion, nuk kuptojnë dhe më thënë që ajo ngërthen në vetë një trup të një horive të caktunës që duhet fitohen, ato fitohen me antë një shkollimi të veçantë. Tek ne mën ka qenë një keq kuptim se është mendu, ose akuma mendohet në disa qarqe që punën sociale mund të bënë se cili. Ajë që quatë më herët, që zhuatë më herët, dhe më thënë mund të bënë rolin punëtore sociale dhe ashtu pëndohet tek ne, në shumicën e
institucioneve të punës sociale, në qendrave punës sociale, në OEQ-të të ndryshme, punojnë profesione që nuk janë të aftësuar në këtë drejtim. Dhe unë mendoj që në tarmen do të ndryshohet kjo çështje sepse duhet të punojnë ndoshta kuadrët që dalin nga jo. Që dalin nga jo, sepse domethënë Ministria e Arsimit ka prodhuar një ligj për profesionet e rregulluara, që do të thotë janë gjithsej 15 profesione që ka cek Ministria dhe një ndër profesionet e rregulluara është profesioni punëtor social, që nuk kupton domethënë për ta ushtruar profesion nevojitet edhe një licencë shtetërore, domethënë studimet e punës sociale edhe licenca shtetërore. Kështu që po shpresoj që në tarmën kjo do të rregullohet. A ka interes nga të rinjët që të ndjekin këtë drejtim? Ka shumë, të përcjellin studime, do të studiojnë këtë drejtim? Ka shumë, dhe më thënë, edhe interesimi është duke rritur, dhe më thënë, nga vitin e vit, ne kemi pas vitin e kaluar për 50 vene, që i kemi pas dikur në 260-270 kandidat. Dhe më thënë, gati një me 6. Është në interesin e tyre. Interesin edhe që të studiojnë. E mira që është një gjë shumë e mirë sepse cualiteti i kandidatëve është gjithnjë në rritje sipër. Domethënë gjithnjë na vijnë kandidat më kualitativ, domethënë që dëshirojnë të studiojnë punën sociale. Edhe ne domethënë me departamentin e psikologjisë jemi aty dy departamentet më interesante ta quaj atraktive për studentët. Po, ai përcjellni profesorë punën e qendrave për punë sociale po edhe të institucioneve të tjera që merren me këtë. Po, edhe pse nuk do të thotë që kjo i takon, domethënë, vetëm punonjësve, duhet merreni vetëm me punonjësit e qendrave sociale, mirë po a e përcjellni punën e tyre. Çashtu, ne, domethënë, edhe ne si departament bashkëpunojmë me institucionet e punës sociale sepse studentët tan në semestrin e fundit, semestrin e 6-të, kanë semestr praktik. Ata duhet të absolvojnë një semestr praktik, jo ndikon 100 ditë pune në institucionet e punës sociale. Kështu që detyrimisht ne duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, gjithsesi ne jemi edhe në forumet e ndryshme, domethënë të përfaqësuar në kuadrin e ministrisë ku ne diskutojmë gjithnjë me përfaqësues të shërbimeve sociale. Unë mendoj që nuk duhet kritikuar në atë kuptimin domethënë negativ shërbimet sociale tek ne, por në atë kuptimin pozitiv për të përmirësuar shërbimet, sepse ata njerëz e bëjnë ato të mundshmen që mund ta bëjnë domethënë. A janë që kanë përfunduar studimet dy gjenerata deri tani prej po, që është hap? Po, dy breza domethënë. Sa më lehtë ka qenë punësimi i tyre pastaj? Me që ju thoni që qendrat për punë sociale duhet të kenë të punësuar këta persona, po, kuadrët e juaj, do të thotë që dalin nga ju. Fatkeqësisht domethënë nuk kemi statistika sakta, por sipas bisedave që i zhvillojmë me kandidatët që kanë përfunduar studimet, punësimi nuk është nivel të kënaqshëm sepse thash edhe më herë akoma nuk ka arritë ky ligj domethënë të implementohet, është aprovuar vitin e kaluar në nëntor, tash pritet të ligji për punë sociale. Jo, ligji për profesionet e rregulluara, ku i definon se kush guxon ose duhet ose lejohet të punojë në profesionin e caktuar, tani në profesionin e punëtorit social. Ministria obligohet të bjen edhe akte nënligjore për ta rregulluar këtë fushë, por akoma s'i ka sjellë këto akte nënligjore që e definojnë këtë punë. Po shpresoj që në tarmë do të fillojnë domethënë që kjo domethënë të rregullohet, që mos punësohen profesionistë të profesioneve tjera në vendet ku kërkohet punëtori social. Janë në shumicën e qendrave për punë sociale punonjës do që nuk kanë të përfunduar shkollimin e duhur që të punojnë në ato. Nuk kemi plotësisht të drejtë dhe shumicën në rastet kemi juristë, domethënë, dhe kjo është më të vërtetë diçka që nuk duhet të ndodhë në të ardhmen, domethënë, sepse një jurist, domethënë, mund të dinë aspektet juridike, po ai nuk mund të kryejë shërbime sociale, të ofrojë shërbime profesionale sociale, nëse flasim për punën sociale si profesion, si shërbim profesional. Dhe përpos juve si departament, në kuadër të Fakultetit Filozofik, a ka ndonjë institucion që ka organizuar sot për ta shënuar këtë ditë? Nuk kam ndonjë informo, po zakonisht, domethënë Ministria e Mirëqenies, e Punës dhe Mirëqenies Sociale, domethënë e shënon këto ose diskuton spaku për këtë temë, dhe unë besoj që ne duhet ta shënojmë këtë ditë, po të mos flasim vetëm në ditën botërore një herë në vit, po problemet domethënë të ambientit, të qëndrueshmërisë më shoqërore janë problemet që na përcjellin në vazhdim. E qartë. Faleminderit shumë profesor që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit edhe juve për mundësinë, si më faleminderit edhe juve për vëmendje, ritakohemi nesër.